vite că se odegen în doc. Te am bama. Valune. Cum e? Ne mai siagă ne mai. Haide, Iubi! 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 Se, se pe luni lujnë atë rezik shma lasu mësu. Se? Po që me shishën në spërën interesant shumë. Ani veç edhe që kjetë ungoj, që shini ka këceni, që shpo... Që ti që kojtë e ti? Që shini? Hello! Si je? Hi! Hello. Ja, kesh tu knashtu, tu ju po. Si e? Kesh tu knashtu ju po, po pak rëzik, pash, po mërdzohi, pa hi e ka. Po shojmë edhe në isan tjetër. Si ka lutë sonë të në prajmë? Mirë, mirë. Në që super, në këllu mirë, emocione, këtë ka pak. Mirë, po mdo këtë një fanë. Të papritura. Kur se pret është vjen, nëse ndodh diçka, papritë pa kujtu. Tash është për ditë më interesant. Ka njerëz që dorëzohen, ka njerëz që dalin, ka njerëz që nxjerr publiku. Duhet më kuptojnë se cili me volojnë e juaj. Bajram është për gjithë ata që keni me e festu, që jeni të obliguar të gjithë. Kënë varet për... Po është mirë edhe festat fetare, me i bo këtë bashkë. Vlaznishin. Njesër, do të bojmë të amon bajram, kështu bajram, kanë mi ardhë mësafir gjatë ditës që është bijë. Kur vinë të vinë se di, po kanë më ardhë mësafir të ndryshëm. Shpia do të më konë gati për mësafir. Pse po më këshirë mu? Për tyri që... Bransi. Ti këtu kesh, do i me prit me tabake, të amon mësafir të ndryshëm. Bransi ma do flokë, më bu. Që do vjeti. E të full për vjetja? E di sa ma ka i nati. Dhe që ka kojtë e përës? Të kalëzë e më po. A. Kalëzë e mirë, është të ta një që cu. A përshë që s'në kipat që jam konë të kajtë? Dë gjëni, edhe jërë po thamë se Azemi profesori më dhimëset që ka marrë atë vendim ashtu, ka dashtë me pajësut e tjeret, për arsyet e tjera që ka dashtë me dollë. Nasi kemi liu disa ditë me dollë, shkaku që në adishim arsuj në vërtet, po dojshim me nëzirë për ti, jo me në e pështetë. Edhe dë të rova në fund me i kalzu që abedina i dim gjonat, po e presim se cili ju më konë sinqert me produksionit. Sepse kërkush nuk mundet me qitë produksionin kesh me fajt e veta. Hatë si kom do arsuj e tjera, po. Më spëjt një që vinë mesajët këdu me këto. Se ka tendenca për se cilit për njëzve që i keni, me që ka i mesaj shtu, filen banojt kështu ashtu, na kuptojmë se na imi motin këtë punë, që aja ka një do me thonje që se dvje një mesaj kështu se një mesaj ashtu, kështu që ta bojmë lojnë ferë, po knaqëm, ta shqyre në fund, ditën e fundit, në finale, sa vetimi ta shë, 12, 11, okej, do të shtonë edhe të tjerë. Ta është prej 17.11, vë në di që 10 kanë me udatë pa knashur, sepse vishë një unë i fitanë. Unë ato akom parasysh, edhe kur dilni për këtu, kini me thonë, më kanë bu me hile, më kanë normal që 10 vetëve kom i ndokë që më kanë bu me hile, po vishë një unë i fitanë, këta duj me ditë. Shfridzën i rastin, saj në qëtu me u knashë. Vëdi unë u knashë atë kër ju pashë që ta shtanë të lujtë të... Qërëzësht, po? Debate, lojna, gjithçka. Tash për i kësa jave fillojnë lojnat e fështira, fillojnë edhe detyrat për i nesh për dhe temat fështira. Nuk është kollaj me më rridej në finale. Nuk është kollaj edhe me fitu zemrat e publikut se ty nështë të doket që për i bën lojnë e mjë këtu, jashtë shrijet ndryshe. Ose nështë të doket që dikush o ka lunë keq, po nështë të publiku është ndryshe. Publiku do në show, publiku do në realitet, publiku do në gjojtë vërteta, dhembje, bashkë dhem shri me ju për shdo sanë që i keni. Shtu që mundoj me qenë vetë vetja. Më zbëni senet të papritura, kështë po binë sy në për prajma në për shtu, po i një vetë vetja. I një vetë vetja. Ne i dojmë befasit, po nuk i dojmë befasit për kecë.
befasit, kështu që jenë jashtë marveshës që kem një përmarveshë gentlemane, kem të gjithë me zvete. Kjo është, se dia keni ne pytje, po knaqëni, nështë është mirë me shku me flajt pak ma herë, se më njës... Kena falin e Bajram. Po, keni me falin. Edhe duhet me fshihet. Me pas prur me pa pun theret. Se na vin mosafet. Jo me. Bravo. Me fshi u kanë më çfarë. Shumë interesant të merr devoti juve dëvë. Ky thë ke vje imami me e fal. Po. Ai thë ke çushë le xhamin vetëm me kujt lëngë. Po farë me farë. Nuk do të jetë hoj i certifikuar, por do të jetë dikush që din me fal Bajramin edhe dihet që do të lidheni të gjithë mas. I merr këtë me vetë. Ti mësoj këto sa, apo ti? Të kemi kohë. Sa trosh do mësosh bardhë. E tha jam, paçi unë nuk di ta nga kjo pjesë. Unë di more, çfarë më thon kot që e di se di. A pjo pëlqenë surprizat, a pjo pëlqenë mësa pëlqemi të ku. Sa të kini pas gogjani... Sa të kini pas gogjani mësafer të madhë. Na kemi mikë. E kemi mikë. Êshtë blerë e kombit. Po. Blerë e kombit, po, është një kuriozitet për to se kër është prish Jugoslavia, i ndonë republikat, Kroacia dhe Slovenia të porat, Kroacia u bo shtetë, që është të më thonë para Kosovës, ndër para që u bo, edhe medaljen e partë të artë për Kroacinë e ka fituar NBA. Se NBA ka fitu titullin kampion botënor, i ka fitu për Kroacinë ata. Kroatët e majnë hero. Si hero dhe si hero. Është i shkruan që është i pari që ka pru medalje të artë për shtetin e tyre. Si na që kem, ta shemojmë këtë ekipin e judos komplet, Majlinda Kilmendi, që ka fituar ajo më atë, se tjerë nështë do të fitojnë edhe ma shumë medalje, po para që ka prezentu shtetin, ka qenë Majlinda, njëjt është për Kroacin, është në bjerë. Speqojmë o të akë trukë? Lëkë mirë, se kej po thonjë keqë, unë është për zonë, po thonë mirë e gomek. Këto që ja kjek, se dhja ja kjek mirë, po këto që ja kelon, ja kelon mirë. Profesor, po ajo pisa këtë e ti? Profesor. Nikos. Profesor, profesor. I thash babës, profesor zesh. Po dhe po profesor. Po, valani. Ka dhe është. Më kanë eliminu profesorin. Ka mërë profesorin. Valer, a bani i pytja, o jashtë në misionit, a ka fitu Bayern me ama që sërësi? Që të dhe në të... Vesh deshtu, e di që si... E kanë shty në deshtu. Dhe këtë dolin nga, dhe këtë dolin nga. Shumë një egull. Pra pytja është kjo, ka fitu Bayern me ama që sërësi. E di, e Bayern. Kush për du ti? Bayern. Ti e ku njashtë kër është lukë? Kër luja parë, kër luja e dytë. 3-0 ka upa, mon e ditë që mundët me këthit. Mundët me këthit në tardëmën. E, pas a u. Në tardëmën. Pas a u. Manchester City ka kalu, Reali ka kalu, Napoli edhe... Milani edhe... Milani. Edhe kush këtë jetër? Dytja që këtë? Po kanë e i tërë. Interi. Ka kalu? Interi me Benfica. Me Benfica. Do këtë Benfica, Benfica të kalu. Benfica do ka fitu në Benfica? Do këtë. Po tani janë kote që është të i vojnë. Vërtetoj, po tash ja Benfica, Benfica, Benfica është me... 2-0 ka fitu në Interi. Me Milanin, gjysfinale dhe Reali me Manchester. Gjysfinale. Dhe o bo... E, që kja ku ka Fenone, me Real Madrid. Jarën ka me fojnë. A ma që është pas e kalu Benfica, ma. Benfica e kombe e fort. 2-0 në Inter, Benfica ka u. Milano të shkon. Në Inter pas e fitu, për mi...